Të qenën në opozitë, Ose vlla, kritik, ose o shumë kritik. lehtë. Po, po. Në qeverisje kur je o A tjetër ne, standard. jo pra ishëm televizja e, jo, e, e votuesve, jo, jo, sikur ti po e qunin se ti qëta po votues fol- të vetëvendosjes, po kur kemi janë qenë në votues opozitë. që në orë një planeti tjetër. Jo vlla, jem të a njëjtit di- njerëz. Vetëm se në moment caktum ka një subjekt tjetër që është mendu që kthen shpresë, se kishte humb shpresa. Dhe E kanë sot votu. çka po A u votojnë kthy me shpresa, mllef? Nuk jam në shumë i lumtur me qeverisë. Jo, Ja, shumë- sot tash i kjo Nuk është jam, i lumtur. po valloj A nuk ka ju besoj shpresë aty në sot? më kthy halo Ilir. Dëgjoj, Nuk ju Xhavit. besoj o vlla, nuk muj halo. Unë nuk i kontribuoj. A kanë mu? Ja, Ka po tash dal- ka pse? dalje, nalu Ja, dhe tash, kush- po kush i nalu dhe kontribuon? tash, po nalu lem të kryni fjali. Po, Mos më ndër, mos më ndërhyj. Ani në rregull, veç A bon? thoni aty thoni fjali. Po hajde tash. Për dallim prej të kalumeve, ku gjithmonë ka pas shpresë, Po. në çdo zgjedhje s'ka. Është veç mllef. Urrejtje, mllef, përçarje. Po po se pa nevojshme, thashin kot pa nevojshme. Jo, jo, atëherë e, a, a, kush pik, a duhet edhe na me kontribu urrejtjes, mllefit, përçamjes, a jo? Jo, unë besoj që të kundërt do të më bo. A je to e bo? Unë po besoj që po. A je i Se po sigurt? tham të vërtetën. Jo, a të Unë po vërtetën tham po e të thom vërtetën. edhe une. Po mirë shumë, tha tha E gjykojnë tash, se kush. e, e, Tjetër dy kush ka me të vërteta gjyku që se s'puqen cila kërkaj cila e gjithçka vërtetë s'është është në më e rregull. vërtetë e gjykon e, qytetari. Jo, aty. faktet, faktet. Unë Po shyqyr faktet, e Zotit cilat janë gjithmonë me faktet e fakte po tua? po njeri. Unë po të tham, ti po thu po ofron program të mirë, unë po të tham, hey, mos shko te programi, po kthehu te barcët. Që tu është problemi. Dhe na unë po mundohna me identifiku ku është problemi, që është një që ka orë me votu 60% një subjekt politik me të lënë metër është kjo. 60% kjo propagandë. Jo, s'është.